Digju kallu zemra ime. Ajo shkoju tash kam mbetur e veç kujtime. Ja digju, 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 digju kallu, kallu zemra ime. Ajo shkoju tash kam mbetur e veç kujtime. Jalla mojmi hane hajde. O me di mindila. O he me di mindila. Pauz, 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 pauz. Që shu do? Shumë mirë. Për te shakove, Zunin e një personalisht është një djallë me shumë talent. Me mikrofon. Shumë suksese. Faleminderit. Të edhe ty sukses e Lerdona edhe ty me gjanë. Shumë faleminderit. Që që pas të emri pas një Allah? Prit, me mi pe fillon po. Se si vazhdon? Mi gjanë. Mi gjen. Nuk e ka mi gjen. Mi gjen bukur do ishte, apo e Kika ka të mi kërkoj gjen. ndjesa, Pa? do më plotësosh dëshirën për diçka me Egzonin. Respekt. Hare? Respekt. Me Egzonin kemi bërë fjalë mbrapa kuintave për të kënduar vetëm një strof të vogël, refren të një kënge të Shqipërisë mesme. Hajde. Edhe- Del po, del po, del po, del po. Ta them pak thënë, ka qenë këngë e gjyshërve tanë. A do të Okej. S'kena për ty. S'ma kap Do do, pak gjë të men mër. se kemi çik to. Zoni, Jo, jo, shtrajo për fustani, tokë fustani kur të zaman. Okej, gati. Amo.